Jo, përshëndetje shqipëta, mirë se erdhët te një video e re për gaming. Mirë se erdhët shqipëta te një video e re ku kena me lutë një lojë horror, Fears to Fathom, Norwood Hitchhike. Për ju që mi përcjell një video të vazhdimisht, kjo është episodi i dytë i lojës Home Alone. E mani shqipën mene kena lutë që të lojë Home Alone, kur na kemi qenë në shtëpi edhe një person do kemi në shpinë tonë. Edhe tani që më ka shkruajtur mesazh mamien, domethënë, edhe kur kum shkuën në poshtë deri me shirm ka dal dikush pi dhomës tjetër, a unë më kon vet shtëpi. Edhe më ka trishtuar ti. Qose nuk i dini për cilën po flas, on shikoj çtu domethënë. Që kjo u kon mirë, po tash ka dal episodi i dytë që quhet Norwood Hitchhike. On është një skin tjetër, një episod tjetër, kështu që ta shohim far on është. Hitchhike i bjen me dal në rrugë me shëtitë atë në mal. Kështu që ta shohim çfarë lojë është kjo. Fears to Fathom, episodi 2. Norwood Hitchhike. Yes. June 16 qeshor. Në vera, në stinën më të mirë. This happened to me when I was 19. Kje ka ndodhë kërë këmë pas 19 vjetë. I am a little... Tash jam 21, ma shumë se 21 kam. I still remember this very clearly because of who creeped... Ok, e mojnë men kërë se qam ka ndodhë mu, po dhëtë. I më konë pak i hezitum për me shkrujt për thët që të storin mja u të regu juve. Vetëm pak shqipe, që kja First of Fathom ku ka loja ku njerëzit për shkrujt kanë eksperiencen e vetë apo storin, për shemë që se mund do dhishka. Unë për shkrujt këmë këtu storin, kjo për ma bojnë ka si, dhe me thonë, si loj, këtë storin temë. Se para se me i këtu në loj e po të të i posh për shkun që se e kina i story, kontaktën e qëtë adres. What? Dhe me thonë kjo ku ka e vërtet loja, dhe me thonë qështë i pas ka ndodhë një personet, x personet. Okej. Okay. Jem konë pa dhët një person që i kum dosh lojnat, me lujt. Kum shku pa dhët të gjdo tournament që ka posu se në i gjonë qështu. Gjithashtu po dhe të i kontaku edhe shokët e mi online që lujshmi dhe me thonë gaming. Por kur erdhe po dhe të rrugës e por se trafika u konë shumë gushëm. Ka qenë diku 12 orë distonca dhe me thonë mes shpisteme atë që t'i ku e më konë nun. Okej, okay, ku kom t'u i gro makinës? Jo mërë ku kom t'u i gro makinës? Telqe edhe pak zonën. Korë një mesaj. Prit. Aiden Williams, më ka që një mesaj. Më ka thonë, stuck in the biggest traffic. That sucks, it's not the good either. I think it's the people from the convention. That's, I'm rerouting here, you gotta do what you gotta do. Dhe me thonë, po thotë, po s'ka gushëm, edhe s'adi. Okej. Okay. Op, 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 nikja. Një furgon. Apet, një mesaj për babit. Mesaj për babit. Where did you reach? Po thët ku je babi. Pi thëm edhe 6 ore e kam largë që të qytetin. Në faktu në ku kom prej shpis, të shku për që atje në convention. Dhe me thonë që atje ku pëdojmë i muta ku kretë në shok të adi. Si loj gaming, qështu dishka me mu. O, ma kalëshu benzini. Ma kalëshu benzini, duhet me shku me mbush. Ku kose. Kje besojnë është ta nga del diku për pora. Edhe mujna me inja dhe me mbush. Shalla s'na len rrugo bur. Apet baba një mesaj. You to take that flight. A, po thot. T'kallzova po thot ma mirë ta kishe marr aeroplonin. Një tikit t'avionit me shku me avion. Po thot se sa me makina. Për shep po thot. Qatë ndodhe. Ho holy it's gonna be late when you reach back. Hope you're feeling alright. Ko mu bon shumë vun po thot. Kur t'kthej është apet. Po thot po shpresoj që kemi ja kalu mirë atje. Okej, okay, pa, falem dirit. O, një kjerë që të kuka. O,
Petrole që kjo apo? Po. Ok, besoj se duhet më nalë që tu në shqipe. Në petrol. Besoj që nuk i kena u dash me shtin kjarën pak ma mirë. Okej. Po qysh me mbush se. Okej, okay, qe ku koka kje për me mbush kje farë. Okej, okay, besoj që duhet ati personet mrena mi thonë. Për me mbush edhe. Përshëndetje. Hi, can I get that on pump 2 leave? A moj pi tham me mbush për 10 euro naft. Mama një mesaj. Prit mam njerë. Ose njerë për marrë shtu. A jetë u shku për thot të ura vitën. Të ura. Pi tham qfar ur. Po thot po menoj te ura e Norwood, që tu ku kam shku unë po thot. Kalo mirë po thot. Ti thon okay, thanks. Ah, po thot, ki kujdes po thot se nuk është e sigurt ai vendi aty po thot. Ki kujdes kur shkon. Po thot për një, për disa vite po thot aty janë humb disa persona po thot. Edhe që ata persona që kanë shku atje me kërkus janë këthuj po thot mo. Po thot po thënë që ko atje kësi si loj bisha. Ate i lugota, kësi njerës misterioza. Une ade e cëmër se sonë shte vërtet pithëm okej, okay, falem David, ade për gozën meri dhe tiro edhe. Qa po bojnë më kjo kështu. Ok. Besoj shqipe se na e kena mush naft. Edhe po dolmi, na pypmi. And one more thing, edhe dishka po du me thonë po thot. If you see a woman in a white or blue gown trying to get a ride, do not stop. Që se shë një femë po thot që është e veshët me një fustën në gjyrë blue atë bordh, mëse hyp tha, mëse unal. Po thot vetëm ik po thot. Okej, okay, ta pyes kushon ajo. What? Po thot disa njerëz po thot thënë se që ajo gruaja ka vdik. Po po thot ju kanë ngjall shpirti ja pet, edhe po dëmë mor hakmorrje pasi që u përdhunu edhe u, më thon e kanë rroh njerëzit. Edhe e kanë mbyt pastaj në fund. Po thot ajo ka dal për mu hakmorr. Po thot qëfar të ndodh, po thot mos unalti. So, e thot mi ka shtin pasha zotini. Që qaj personet që ati kushon? Nuk e di kushon, po ka nërd me mush benzino burë, sikur une, okej. Okay. Vesh pak që të furgonin e porë, ndo këta kom po dhe porës? A, shqipe, ap ju kujtote dhe ju? Ndukët e kina pobre? Okej. Okay. Ta këshuji që më ka thonë mama mas pari. I don't know if you found out any shop at this hour, but we're out of dog food. Could you get something for me, I pay you back. A mund është me morë rushim po dhëtë për qenin, se ka të këthej është. Babi, kur Jones ka thonë, edhe kjo Aiden Williams ka thonë, ju gërë do, okej. Okay. Të me thonë, kërkush kur Jones ka thonë njerë, vesh mami më ka thonë për qenin, okej. Okay. Dypë mi shqipe në makinës edhe shkojmë që atje ku kemi mu taku me shokt. Edhe pëmojnë men kretë qam ka thonë mos me ypë kërkën rrugës. O valla, I'm not sure why at first but I went on without. Nuk e kam menën. Mu nalu në. Edhe me dollë dikush për para se kam menën mu nalu në. Mama, apet mesaj. A, be mam, se jem të vëzit njerë. O, për dikush. Jo dikush, po ku bëti kerri është e minol dritat. E gota, ku bëti pse? Ku ka shumë rrugë e gjatë, shqipe.
Mirë të mi kalë zë drejtë, ko ka një rrugë e gjatë. Mirë po, ajmë ka thonë, që ai shitë si mësu nalë, ka thonë, që se e shë në i grue. Valla, as grue, as burë, kërkën se, për kërkën nuk e nale. Se nuk i dhjetë. Okej, okay, dhe me thonë më rinjëm, ha? Që kje ku ka konë ura? Që më thaj burri, tha, apo shkën të ura? Nuk e ditë unë për qëfar ure ko fjallu në burë. A, dhe me thonë, kur ta kalen urën, tha, se ka ura po duka me kalu? O, burri, që Allah më rinjë mot të qaj veni, se ata shokët jenë të mprit motje, vesh unë jenë vënë. Para me nene, vetëm unë e jëmë vonë, ata kanë më rrinë 100%. Ok, që kje koka rruga pak ma ngushtë këni, na? Peti kush po... Eja, që po më nalën drita qështo. Opa, një kjerë ke që aty. Po unë se kom menin më nalë, shipe, iq. A ko kjerë për jashtë, a që... O, oh, një lepër! O, oh, kështë të shkel! Pasha, zote një lepër ka kalu rrugon, kështë të shkel. Në ashtë adhe e kumë shkel, po se kom menin me dalë me këshyrë. Vesh pak, mos e ku më shkel mër leprin. Mos e ku më shkel. Ja, më dakë se mos e ku më shkel, thash se po më vjen keq. Sa terë për mas. Fuku. Oh. Ku kanë dy copa drunit? Duhet mi hek, ha? Ok, pe hek mi ka dal ka dal. Edhe këtë tjetra. Ok, pe se që më mirë tash. Rruga është e hapër. Shu që. Hë? Kjerë rrës po dhezë. O, oh, në unë, një ka njës tim po qëtë pi a ubës, fuck. Qa ndodhi? Atin që ku ka i shi betash? Se kjo djali push po kalzan me të verdh. Kjo njeri jo është të full. Po thot, pasi mu ka prish makina, po thot, e kum provu disa her, po thot. Po nuk ka bon. Kështu që po thot, s'kum pas rrugë zgjede tjetër, po thot, pos mu nisë në kom me shku, me hec. Për menzon të me thon orën fix atje. Kështu që e po është një kjerë që po vjenë, po dhëtë, hë? Që? Hë? Pse su nalë kyre? Poor evil. Qfar shpirt keq? Sko mujt me besu, po dhëtë qysh një njeri me mundet me lonë dikën që shtu në rruga dhe në të e prit. E ka po dhe me thonë rruga në nësa gjendë, nësa keq e kam, se ka nalë kjerën për me marë. Ora 10:23. Dhe të 23, halo ma mbromi, edhe drita të s'pi bëjnë tash fërt. Në edhe një kërë tjetë, a e t'i sholot që kjo nalët. Hë.
Ky më raskys për nalët. Jo, nalë që ky pasha zote. Valla shqipe pa tjetër e kam me ypse. S'kam rrugë zgjidhje tjetër, burr, kerri mu ka prish. Mase që ky e nali, po ypi me qëto dhe të më qënë të qaj veni ku kam e shku. You're the girl from the gas station. A unë e vajzë kokë ma? Për thët ti e qaj vajzë që të poshtë e pumpa e benzinit për thët. Për thëm haj, përshëndetje. Qaj e të bon për thët këtu? Për thëm mu ka prish makina. Për thët, për thëm s'po muj me thirë kërkan telefon se s'ka rjetë këtu. Për thëm a mun është me më vëziti. Ku për dan me shku për thët? Mi thon pakës më lart, të më thon më lart se rruga që tinalt, ose mi thon me nal diku për me thirr për ndim. Mi thon shipë vetëm për më çu pak më lart ky. Hajde po thot. Faleminderit, mi thon. Po thot sonsh mirë po thot me dal jashtë kirrit, nëse po thot tuon shumë rrezik. O burr, pse krejt po tutën pi qiti venit që tu, që më thoj kja dhaj. Qka i për te makina shqipe une ti marrë gjonat e mija. Ti marrë... Aha, që ku i post na këta, qonë tënë edhe koferi. Okej. Okay. I mora shqipe edhe shkët i vendosi këtu. Okej, okay, ti gjujna që tu. Ha, të shkët e marrë edhe qatë qonë tënë tjetër. Po vjen ket shipe që pelon kerrin tem që tu në rruga mo nuk kemi zgjidhje tjetër. Edhe pe gjuja edhe që qonëtën që tu edhe po jupi me kët... Me kët agjen. Qatje, edhe këton qatje. Edhe duhet nashta duhet me ndole edhe makinën teme. Edhe mi marrë qelësat. Ate. Okej, okay, a kena muna i sen këtu me marrë. Pas na edhe dhe gjona tjera shqipe, që përdu ka mi qitë kejt aty o burë. Ti lo me shta qëtu, ta këshuri a kom muna i sen. Po pas na pas ku gja sen e be unë këtu në bagaj. Okej, okay. Si që përshjet s'kemi këtu kur gjo, e mbyllim këto. Edhe për thëm jem gotja, din I'm done. Hajde për dhe tashim brenda edhe për ikum. Hajde. Po thot pse s'po më tregon, po thot se ku shihet ti edhe ku po shkon. Pi thom. Po thot unë pi thom, ma mirë pi thom, jetoj shumë afër këtu, a di? Afër që ti venet. Po thot mazi ti po thot po jeton që tu afër, po thot pse pi pyet, po thot ata te pumpa e benzinit aty se ku ky veni, ku ky veni. Mazi ti po jetoj këtu afër. Po thot, është në regull, po thot, asune vetës nuk i besej kur. Jason. Mu po më thot këtë Jason. Qka? Ah, my name's Jason. Okej, okay, bitham. It's nice to meet you, Jason. Bitham, më vjen mirë që unë juftum, Jason. Unë e kokom femën në burë. Sësë unë e menua se e në djallë, po kokom femën që përshkajt e qaj veni. Po duhet mi amojt synë këti burit nën stop o burë, se... You really look ahead, I had to be on the side of the town tonight. Je shumë e fatë po thëmë që mpoj e mu po thëtë edhe të mora me kjerë, po nëse kishe jetë qëtu. Po thëtë muj me të thonë po thëtë se ti e një femë shumë e guximshme. Pi thëmë... Qysh ashtu.
Po thot a din na gjon se çaj ndodhe kja rriton aty po thot që u ndal. Pi thom mduko që bateria e makinës ju ka hargju. A je i sigurt po thot? Po pi thom është i babit, është shumë i vjetër aty. Sa pyetit po më bën o burrat groj makinën çu. Po thate qa menove kur qaj personit të thoj këtë të petroli aty për qëtë venin që kanë hum njerës. Pi thëm ka friksu pak ati. Intereson dhe po thate kjoj. Po thate aj idioti po thate qdo njerit i thate po thate qashtu kur të kalën qanej. Okej. Okay. Am rrinë më bërë. Pi thëm, ta pysune, ti thëm a është e vërtet, ati? Për që aton që ka thonë aji. Jo, po thët, kur unë s'kun po, po thët, njerës, bisha kësi. Jënë disa gjona, po thët. Janë disa gjona po thot që une i kom frikë, edhe njona për ty në është aja që ty të ka prish makinën. What? Së për du për thot mu... Nuk për du mu po se qajnë petrel që të folke, a mo... Këshur që për thonë. Masë e nervëza ata, po thot asa ata nuk nervëzën ty. Për kënë e ka fjollën mërë? Më falë për thot për majire që fuqë, në për thot që që ashtu për thot se si jam fërti mësuat për thot në njerës. Ok, puna jote, unë aty. Dymdhet i notës ora. After a little bit of smoke, he dropped me by a motel. Pas një kohë duke folur, ai më la mu tek një hotel offer. Po thot, ai burri po thot, më la që aty edhe më tha mos po don me qu edhe në ikun tjetër, edhe më tha, më la tha një fjallë të funit, që kënë kërë që ke, kjo ku ka kënë një mirë. Më tha, ki kujdes, po thot, ka loj loj njerëz ish aty. Që shkoj me makinë. Okej. Okay. Që tu më poska prunë të kjo moteli. Që edhe gjonat e mija. Mirë mruma. Ti thëmë sa kushtën një dhumë. 40 euro për person. Vetëm cash për thëtë më i mi marë. Okej. Okay. Të dhoma numër 9. Që aty është më njerë po thot. Ti kalzaj këti edhe për makinën teme. Po thot 90 euro të kushtan po thot për me të ndreq ky mekaniku. Ta paguj, pej. Pja paguj shqipe 90 euro për me manesh që mu ka prish. Qaj kjarë që e lash në rrug. Okej, po thot, falem deri po thot. Ku të vjen Tomi po thot. Une merë me ton. Edhe diçka po du me të thonë po thot. Ki kujdes po thot mës mi zgju. Ata që e kinë dhomën tjetër. Koj shit. Se sjen po thot sjen mirë ata kështu. Skan qef fërt mi bozon. Jene ti mishtin jetë thot do burë. Si ti si jajnë kjerë. Si kret jene tu mishtin jetë thot dal nga dal o burë. Dhoma numër 9. Dhoma numër 9, ta shikoj cili ven është, cila dhoma është numër 9. Mami më ka shkrujt. I pasku më kalëzu babit, që s'po s'ka rjet, ja ku më qytë do mesosh babit, për s'ka rjet. Pi thëm babit, I may have to stay by a motel tonight. Babit ndoshta do rrinë në hotel sonte.
se babi nuk pe dika që mu ka prish kirri. E nuk i paska shku mesajë, se s'po s'ka rjet. E kjo shukim paska thonë, ku i je po thot. Kjo shuk jem. Apo shuqa, nuk i di është Aiden. Po thot babyt, po thot është të më thyrë mu, ku i je. Tani edhe mami më ka shkujt Holly, adi, ta u lëndë. S'kom volë o burë, s'ko volë të kjo venë. A bën vesh me këshiru në ku është numri 9, se sim, oke, okay, që kjo është 12 që? Që kjo është 11 që? 10 që që tu, 9 që, që tu, a? Që tu 9 që? Okej. Okay. Po thët, është një dhomë shumë e bukur, po thët. Për pos tha që vinke një erë, tha si era drumë, ade? Se kështu tha u konë hotel i mirë. Kështu që edhe s'pos kas kësi mëre, dysheme për me flejt. Kushe po thët ti këtu, qaj e të bon po thët këtu në dhomë. Pi thëm une duhet me të pytë ty, ti qaj e të bon këtu. Unë jem Tomi po thët, servisiri i dhomës. Atë nonën. Se s'po të shaj ma mirë mërë, po qysh mërë ti Tomi po qa ke i që pe këthajnë krytë për mas. Jem Tomi po thët, erdha këtu po thët. Pi thëm qaj e të bon këtu. Po thët erdha me pastru dhomën, adi. Unë e pi thëm, recepcionisti madha qelë se në mu, për qëtu me ardhë unë e në dhomë, adi. Hehehehe. Po thët, kisha thonë dil pak jash, dhe sa ta regulloj në dhomën ta pastraj. Unë e pi thëm, okej, okay, shkëti marrë dhomën e gjonat e mija. Kujtë me thëm, po s'ka me... Shtru, po s'ka me regullu këtë dysheminë edhe këta senet, adi. O burë, që varftyr, o burë. Kuku, shipe, pasha zotin, sa më ka tuk që aty, o burë, kuku. A, mërë burë, pa ti qaporin, shtu, o burë, ti... U desh me full. U desh me full, o burë, ky, me thonë... Unë jem Tomi, adi, e jo me nejnë dhumë, ashtu. Gjonat e mija i kumlonë që tu të... Pe di që tu në fillim. Ta shka i kalzeju në e këti burret. I thom, aj tu mi ish këti trend. Po, që tu i kisenat po thot. Pe di që i kam që tu. Okej, okay. Dy gjona po duhet në dorë mi mojt. Kejta sun po mund është menjer mi mojt. Se shumë të ronda. O burë, këtu ko kanë dy. Të vetëm tre persona, katër. Vetëm katër persona ko kanë të kjo hotel. A bën me dit pëse sa pak. Ku janë tjertë? Mos anë telë o burë kjo. Qe kjo, qe. A e paske shtru, a? A e paske knoq. E paske knoq. Okej, okay, ku milonu në gjonat e mija? Qe i mora pilon. Pivendu, vesh pak qile hape. Okej, okay, edhe këtë far. Ti marrë që ku janë të tjerat. Apet edhe dy copa, apet du t'me orta, një mi mora këta tjiret. Qyr qysh kjyr, gjyr, gjyr, farf tjyr ka, okej, okay. Ku milon këta tjiret, gjonat. Kisha lon apet qëtu brenda, ma mirë pilon njerë qëtu, shkëti mare qëta tjiret, tani vesh një del që kjy jasht. Që kjy tu, mi se dy qysh, po që më ku ka kjerjem, o që kjy kjerjem. Po më duke, që kjy bardhi, tu mi ma paska pru në shpi. Po s'ka shku atje, e po s'ka morë, e po s'ka prunë. Po thët, nuk bën telefoni i dhomës, po thët tu, në qëse ndodhë në esenë, po thët për shdër ratë, qëse duhet, ajde atje të recepcionë edhe, që tje tha në të regënive, në të një mëjmë. Kemi dash, po thët, për me ndihmu, kemi dash për me regullu telefoni, po s'kemi mujt, po thët. Se s'kemi pos, po thët, shumë klienta këtu që kanë ardhë për me fjetë, që ato tha, s'kemi rofërt mas. Natën e mirë, po thët.
Çfarë të ecë mjë burë? Ky vesh me që të ecë mën për të friksën Tomi. Okej, okay, është mirë une që ta a bën me mbyll dhejren une, a komun si. Qyre. A s'bën me mbyll a? Okej. Okay. Këshiri i pak o burë që tu se Superman! Okej. Ta nali shipe. Edhe ti vendose që ta gjonë ato në që të brenda. Qishtu. Edhe këton ta mbylli. Bese jena mirë shipe. I shkon mirë mja fut një tush. Po s'po bën. Kështu që është mirë mja fut gjumë. Mas poja dhe. Pja fus me shipe gjumë. Hajde me bismillah. Koko qëfar not o burë. O, dikush e të dritorja! O! Që tu u kalë shue një zonë në banjo. Dikush për të me o... Dikush për të me o dhirë njështë? Ti kush e kalëshu ujnë që të në banjo? Kush e kalëshu ujnë? Di kush on të dosh me hinë të dira brenda? Hello? Onaj kush? Oke, okay, bëse janë shtë gjithë shka në regull. Ta mbyllë e dirën atë jafus gjumë më burë se kur gjonë s'ko. Ta mbyllë edhe që dirën. Kur gjonë s'ko ketë shipi, po që ashtë të mu po më vjenë. T'jafus gjumë. Oke, okay, qështu po mu i kam me shikua. Oke, okay. O, s'muj me fjetë po thot njerë. I shkon mirë me pi një kafe po thot. Para se me fjetë. Mirë, po për me pi kafe, bëse du të me shku taj recepcionisti, taj burri atje. Edhe bëse ja i ko pije kafe, muj nashta me morë një. Vesh pak, api kujtojt shqipet e që kjoj parking ju kon një makin. Ma iret, një makin asë i siloj marimonge. Tash nuk është. O, është taj këtu? O, shqyqyr. Oke, okay, o, be. Nuk e di, be vlova, mun është. Oke, okay, zbën me këto kur gjo me full se kjoj s'kofaj. You have a great night sleep. Notën e mirë po të thë. Okej, okay, s'pasëm të kuj kur gjohë me bu. Kafe ti të kun po s'ka kafe? A, okej, okay, që ku po s'ka kafe? Pe marrë një... Pe marrë një ekspres shqipe, për me ma... Për me më këfil o burë. Që tu të që ke dhu më është të një, diku që pas ka lëshu televizorin shumë zonin ja ka lëshu. Që tu? Ndodhe. What? Që ndodhe? Që onë kjo kafja? Ka shkujt babi mesaj. O, t'ja fuz gjumë o burë. Ja futa gjumë i shipe. Me pushu pak se jem trullu o burë. Ora 3 i mes natës apo i mëngjesit. Alo është natë. Ajo vësë se dejtet. Jem trullu po dhe dhe i... Karot...
Dikush ma qiti gjumin mes natë, buru, ora 3 natës, telefoni ma qiti gjumin. Edhe dikush ka i ndollap qitu. Dikush po traket në dirë, what the fuck. Që kiko ka konë funi lojas. Oh man, sa i frikshëm. Shqipe që kiko ka konë funi lojas o bur. E kanë bon shumë lojt frikshme shqipe. Nuk e di krajnes të trupit mi kanë que. Pasha zupën. Nuk e di sa për jush e kene shiku që to me ndëgju. Sa po me kene shiku po zonin full. Unë që kom një o bur. Adhe diqysha di pse u kene frikshme. Se këta ta kanë bon punën, si kur story ta kanë lidhë, adin jo njerës që mi pëshin fjallë që të dhe që një komendot dhe qka jo që shtu kemi një për që atë vend, që kjetë friksoj kema shumë. Kër e koni maj koncentrum edhe ma murë shë, me një shqipe se dikush ka i ndollap. Se kur kështë e flet, dikush ketu hezë dhe ka i ndollap. Shtu që kjo është fundi kësoj video shqipe, farim dhe shumë që e këne këshu që të video në deqit, më sa rëni, që su ju ka për që kilo ju ka ardhe frikshme, bëni një like, komentani sa ju ka ardhe frikshme dhe cili ka qenë momenti, ma interesant, më sa rëni që është më modhe me bërë subscribe, David Doneros, Allah ju rrit ju dhash pasoj i falë rëmë të shumë të gjithë mënet e një juj, mirë pafshim, do shemi shumë shpejt në video të rrë shemi, mirë pafshim.